Fali po, zotën, fali se. Oj, Gjamadan, ka të vale mërë merë pak ma qetë. Ollolla, Gjazeq, a ka mund cifisht një sekundë qëtu? A ka mund cifisht një minutë qëtu, he? Sa dhe mirë se erë dhe. Ka bungre? Jo më vishë dashtë të më thonë, më shku... Shakima që i kanë gëndë majtë? Ka kohë për mu e në kërë, ku më harru gjomin që, qëko bu? Po, zotën atë pas ka kohë ti, ja? Ku, edhe ti me kërë jarë dhe? Jo, më dhe që më këta shpilë me ka dole. Dritaja më rgojnë, bonë djeli mirë. Ma që nga ma! Ma, fitë në të thësh, 100 herë më së më prekë se më ka kuqit. Në falë, më vishë dashtë të më thonë të Gjamadani, vishë... Ma që nga ma! A ka mundësi me hi me qëtë tyrë, dete... Qo se hinë, jo mi tutë, po vish mi marë listën e rrugëve se më kam jetë mërëna, edhe me dollja. Që ka shpëdu? Sa së problem bre që të shimë... A bëj... Unë prejka? Jo, më nuk prejka. Kjo që të që një bëfu. Që ka potëm? A ka mundësi... A pëdo më thonë, a pëdo më pëhina? Po hi mërë se së problem? A ne mirë. Vesh të bëj një nezër, unë? Jo më qëfar nezër, sënë, ho, buk t'ja përshem këqit nezër, je? Nezër. Aha, po. Frishtu. Fri më burë? Aha. Nesër. Shka? Jo më kjo është për tjetër ku? Jo më rëtë, të shë të më rëna, së problem. Ku, këzër, edhe këtë paskor për muja? Kosu, mbële dritarëm, zeqa jam, po hi mëne në! Shka mëne e... E la ka të nërën mërën, a? Shka gjë më doni? Ja! Parja dhe herë poshtë, zotë! Dhe falj! Falj! Oj, ki je? A si ka një në moj? A ti të fa zhurë me përshka në koridor? Po një moj, po një, po qa me bua, mu të ranua? Jo, qa me të ranua, po me marrë vesh, qka pëndodhë? Ku ku vesh më thuj që s'po t'interesan? Ali ty që t'u qef mu marrë vesh, këtë punët? Po unë e di moj, që t'as po mani? Qa di moj? Kosova, a s'pja një zonina? Këtë Kosova për bon që të lovija? Dashnija, moj? Dashnija, por e ku qështë të tjera të kalonë të lehe. Shaki që i ka konë? Dura, po dhamërë shumë ka gri. Ha, dura, hadë shumë të afim. A mo më të ashtë dhe të leta ka kopa? Jo brëse, që të rëumë, menuva që je knena. Ma tapim ka i qaj, por zotës. Këtë i qaj, bre. Kuku, ani për një bashkull për bon gjithë këta, a? Aj, s'ma kishni, ndasht, mos dasht për vete. Për nështë ta ka dashni në pare shkreta. Hajtë se mësot, mësot. A një kush pa më thëtë mu. Po ti bre bezare ki bo kretë autobusin, kura i konduktiri ju të ka këqyrë një qikat i fund të autobusit. O, që dhafsh, jë më konë fëmi kretë, e rejtë. Fëmija? Po, kush pa më thëtë mu. Po edhe sot ti e gjeljose, baba, veç po të vjeni nati me pranu. Po më vjen keq, ti për në meji Radio Mileva, adem? Po këtë hetë informatat kanë shumë gabim, se ajmë për cjellë mu ju në to, ti bolë mirë edhe në këtë punë. Për e dje isha në autobus, erdhë njën e ullë nga të meje, unë të ardhëm punë. Kuku kure ka pa? Kuku të së naporat, veç ka tonë, ka zbritje! Të kapi njëri për kreshe e qiti. Për e djetë mu kanë dhim dhe pleqë, rrishin në komë, zgudzojshin mu ullë për këti. Kërkur zgudzon mu ullë nga të meje. Kur vim punë. E, Val. Që kjo është? A të pi qaj me pasqyrë, që kjo? Që më qaj me pasqyrë, qaj me luë të pi, ma garë. Pasqyrë në ka përpora. Po dhe po pëse vloj pasqyrë përpora, mërë po? Që përpora, se nuk o ka shumë. Pështë ku i ka shku goja, ka një të manë qeli, ka ka për moja, më që nështë mund të uft. Shatër. E, ma mirë, ma? Ha? A je mirë, zesh? Ma mirë, ma sër, ka ku promuan kërë? Po përshijet, përshijet, ku më thonë, le dritarën pak, jo kretë krytë mërë, përshin që jo lojnë e rujtë ki mujtë mund më bloku me ka kretë. Ka dale? Ku. Ti ati shka, apë mund është ma ungër heqë? Jo, no, heqë, së mujtë. Pru ki mu bo, pru të është, se të jesh pak e në visi, Fidani. Ti jo mirë me mara si kjekë sa të holë. E jo të atyne, të atonë që jo ndonë, jam një bësë më kujtë. Që i nesëm një market, i zbut atë antomel,
edhe me pips. Pip, pip, zh. Se që të zhën të ashtë, zhën. Pip, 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 ha, pa zhë, pip. Uaj, fur! Për të apëshën që e me vëshkimin e kamera. Oh, good morning, Herr Sahne. Oh, Sultane. A moj dole, aaaah, ishe ku në Greqie, ishe ku në Londë. Ja, fare, jam në Gjermani, në konte djentë. Gjermani? Po. Që asë kanë dëshe poshë rëzene, zëtë mi këshe marrë do kukra që mu kanë hargjua se në kotivit dverë, se mu më mëjtë një kongë. Fare, o për ty, o për kur kanë, po mu bo shpejtë e shpejtë, si kom kalë cukër kujtëq. Pa vesh mu të më këshe kalë, e këshe që do një hollës të amë Gjermani do djetë. Dhisë është në dhirë dhe ka të me dhirë në zhe gjotë. Dhisë ku që një 5 kila të kësha jepë si shbonomi. Ku e ke të halën e që ka e patët? Po në Düsseldorf. Unë jam ku në Regensburg, bre, fari. Po ishë në Dolfë mija, sot këshën prit në aeroport edhe këshë bujtë, në natë, këshë fletë, këshë nëtë. Po a qëtë bre djathi me aeroplan, fari. Sa po dolla po qëtë me aeroplan, po qëtë djathi, që të shuaj që atë mune do. O bre, ftyre nda kanë marë, mërë me mentë, qojnë prej këtujt speca këtu e në Gjermani. Se ka qoj ma ishën ej. A i dolla, ka bre, fari, a? Leja dha hile. E, i kish marrë dikush një dytha speca i ka shtin torbë. Meten ato speca t'ju usilën trakrin, nge dingë, rinë, dingë, rinë, dingë. Si marrë ke kërkosh? Policje prit që pe merë dikush s'kaprit, edhe një gru tjetër e zume një farkante me speca me mazë. Mazëve, marrem ka ardhë që jom shqiptare, marrem ka ardhë. Hajda, vajde, e për dëna me shku në Evropë. Në Evropë me shku me speca. Ha, e shku në Evropë. Vajde, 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 Po në përpune më, për valoj kom e ima përpora kom e i smetë në Evropë së na, për pëse? Qëre, për dile për dile shës pazar. A da vinë ndërkomtar me ble speca të kopin speca të qanjë, krëp i mojë rënirë. Bio, organ, organ, pashare, zare, zote që... A i ke po të të hujtë? E kanë specën sa bëstoni, se të që të ringëll shkërijet, e të sveferës dërë, për një ata i në Evropë, si jem kërka. Ja marrë që shkohë botën kjo piskon korridor përës? Që marrë me Gjamadonin përë zotën në rëzotën. Kosova? Kosova, po. Që me jarën vjetë marrë e omër përë zotë, më vje kesë të sa u hiqë rëgjia djali kjo i miftarit. Mi se këshën shqitë shpinta, shë sa ja ka njës punës në të marrë vjetën kjo piskon. Nuk ka marrë kjo është institucion mërë. Pash mërë. Shko me nuk bënë mërë piskon, ma nervozën lema për mi televizion. Kjo është kombinat. Dashnia masar që shtu e ka. Êshtë të remër i vlen gjaki. Jo, me dada, se sot s'pi vleke gjaki, po pi vleke kryt. Remër, djallë, haloje i rritës, se din t'i shko dashnia. Nuk e ki provu si e dashuru, për që ato fletë kështu. Jo kombinati, po këjtë ma hollë e merë ke vesh, u kalë ka u qëjke në kom, kur mu vanejke në takim. O, e që kam do t'ke mas lejdojt, poshë. Qësë me nuk poshë ka u po? Ha, shumë agresive, u do. O, mam! O! Në të pas këta është një sjetë së njerjat, qalo, qalo, kalëzo më rimu, kur gjo kërë të më kalëzon? E, bre, lenë më mesështire me këtë, po, jo, shka kini, vla, shka kini? Ha, pse, me ju ka fillu dashnia, ju kini zbulu dashnin, na s'kem ti shka dashnia, na s'ta s'kem ti, na s'gjip që shikna maru juve. Ne, vele, leko në ka prua gjamazat. Parse, por, kima fort për dashni, dhe e kshan lëq. E, Bobi, a për me të vetë dishka loti, ku i një dollë ju për para, me femna, i një dollë lërështë, i një dollë dorë për dora, dzonë e na. Do thonë, dhe në lërështë atinës, dhe në këna pas një partnerja, ka qenë, e shë, por zotën kap që një dashtit e ju japë më të mështë të njësë mua betë, allë. E, do mashtër, në vaktonin o kënë dashtnise, me dollë, me pritë femnen, Një ovë, në dritore, vesh me këshyrë, apo kalonë njëherë. Se jo kënë të është një, se jo si kur kjo rinja sotit. Halo, po këthi mirë, prej takimit, hygjim, në Facebook të e qitë aty titull, I am in relation. Relationship, zejtë relation. Relationship, rediska. Aj, me këshyrë, hone onë, me të kalëzuna për të është një tona. Po ju rinja i merë një minilat, i pëshur një sytë një avdit. Kretë kontë që në këzojnë këtë dashnis jënë dvokti tonë. Ha, mësër? Êshtë e ditë në mërë është fështë fakt e vitën të unë. Na i ke pënu dashnis, generacion e jonë. Dhe shë ta këta një poezi nuk dinë si dulë kompjetere. Këta s'dinë mja kushtu një poezi dashnis. E lemo kongë. Se që ke pa mërë kongë të të na?
E për cilë të televizion. Qëfar... Qka bujnë këta mjetë rejkë femnës për mendjen? Kapuqat, gjuhën ma altia në përskote, për mjetë rejkë femnës për mendjen. Po në kongë tona, femna e ka pas simbolikën e vetë. Simbol i edukatës, pastërtis, qëtësis, kristalit. Për të jënë zgjedhë fjallët matë mira. Këta, qëfar tekst e kanë zeshën kongë tënë? Aki po, që e ma hicën, ftyrën e kilomë, mica mica. Ma sër lëzë umshtine me kjeshës për mujë. Vish, vesh që më ka ju këshyrë dë. Ajt, hajtë vish kalëzomi. Ajt. A mundesh me ma zbërthuj ti mund që të kongë edhe më më kalëzu ku ka dashni që atë? Kongë gjeneratës tonë? Gjeneratës tonë, babu. Por në asë gjithë një. Dole më bosh që me mbledh lula, lumi unë po mbje pula. Ku ka dashni që të me pula? Dole më bosh... Dole më bashkë me mbledh lula, luni me më përvje pula. Po, më magor, kjo kong, kong, a hengë përzinë me dashnija. Tu ka kalu pula, pulën e kanë marrë mi bo meze, me hongë. Hajtë qëp që vazhdimi, ajo pula me kratë e zi, hjetë pas ka qëto dimi. Pula me dimia? Pula me dimi, magor, pulën e kanë hongë. Unë zemu abeti, a tu ka lënë personajë me dimia, jo, e doshur, a? Ajo pula me kratë e zi, këta të hongër e ka lënë, rap, hjetë pas ka të dimi. A tu e fillon i dile, vërtet, fikimi. Edhe fillon fjallë të me thonë se vërtimi, dal, dur, se lavur, të heqja me disë dy personare, biz, biz, krasimi, ku për, ku përrin e mëjë njëzë e proma. E për farë, sotë, më të mështim më të spiku, ty farë, zotë. A, më sërë, bre, të popshori, ku në këtheva. A, dotë. A po t'kujtot posh nonën kur vishin këto në kombinat buketat me lule prej ati... Qës gjeqë? Pikujt ma, pikujt njerit ka marrë buketat me lule? Par zotën, jeni me këto ma bete, pa ku t'i kuj ka pas me artë a lile? Ka narë pi babëstan. Babëstan? Mam? Uuu, pse janë gjeti babën ti nësa? Ti marrë për mene? Kusta mërë mullat, të qumër t'i këtu mërë mërë? Qusë mërë? A ki marrë pjeshe mërë televizion? E ku marrë, po. A ki ongër buk? Buka s'ta mshejda t'guaj, bërë. Nga ka kështë, a kime ti? Po kaj për babë. Qëri kuaj, këpi të? Ti zesh? Që, u qova? S'kine mojti, bërë. Po qaj që te ka ona ka kita dy dhe t'a zbut pak. Po më dhejmë ka zbuk s'pa me ka ma hungra mërë ti. Kush me? Zesh, amë. Baja dherë të dikti i parë, bërë. Mja që t'li kënjë me ljumë qaj t'anë. Kosovë? Fidajem shora s'ti ka pi zora me të me ordë. Kosovë, zishem. Zish? A ti e a? Po vre? Menova që është Fidajemi se zonin krecit ati. Një pekom, ka doli për motrem, mëse më rështu se njëtë ko zbëtica e zbëtica. Ta regullon zeshe, qështë ka regullu edhe 1 milion probleme tjera. I që regullon ti mo, unë i kon thojet që e lotë të li farë lapiri me mua vru. Para me në shkova në orlan e prita, e pret, më le vetë, bële dhe kamarieri më tha, apo pëndi shka, thashe, jësë, po du, thashe për presë këto. E mazdi më tho fyte, e më vike keqe dhe mi thonë ati, ta një po du të shka. Thash, hajtë ma atë gilip të rinë ti për jetu ndë qo së të lumë për ija. Me se brese, pak edhe kur të këshëshim shtë. O zic, më thuj, mës letë më delë për pora se atë ftyrë këm jashtë. Në bre Kosovë më të rëmë për s'ki që ka e bëzër për të pëka, i djallë është i mirë, e ko shpirtin e mirëj. Shpirtin e mirë, zeqë, qaj shpirtin e mira, aj me nën që vish me pore bo në sanë të ufry me ekspas shame sënë, aj ke po gëntem, aj ke po, veç muste që të mja po do këtë që zëtë një aty të sanë gjepë stiko. Unë e mburna që më qika e ti. E vërtet, Kosovë, e vërtet. Qka bre, qa po bëkështë, e vërtet, aso që ashtu a? Ka dërë bre që ka pjef, zërë vërtet, bërë të asë më mëse më spori së më vetë të zeshë, qështë, ja jem një, në mëjtë të dhe bërë. Qështë, qa u bu, mëre qaki?
Më bre, më trepë, se për shëqim ka ku promoja në kërë, o ka të zonë gjumi. A i shokë më kalon gjumat qëllë pa balancë, në ka ku qitë knina edhe qitë pjesë më ka murtja, së për më shesë më vetë qysh je zi, që a je mira. O, zishtë, pas ka ku promoja si me najtë jashtë kjerët e ju mrena. O, zishtë dhe kjerë se këtë trupi për më dhëmë, që ka me bo, jo më ndishëm për që ka boj. Mas lahat e koka, ava, va, va, qa pengril kurën shumë. Kretë rudhat mi ka hjekë. Allaj, Peli, këtë në përftyrë që ishë për më shka kështu, do këtë 10 vjetë me e reka me dalë. Ka më tra nuk o nuk tere. Ani u idhë nashe që s'ju kam kalzu kur për shkaj. Ti me siguri fuj me argilit terin. Thuj, mës le të më thirë ma o kurën e kurës, a o kuptum? Në mëraj me të thirë ma që s'ko shumët. Qka? Nuk mërë të bresë ashtu, ti më zërtosh kuj që shjerë puna që ashtu. A ti s'ki faj, pa shënë, une nuk i faj Kosovë, se ti shakunën e më dhe tri e shabu nërvus, besëm. Jerë që shjerë puna, kështë qefa të vëtë të të hitë të shodhve që dhe Kosovën pak, pës mujke, ti më zërtor, urgent u dash më shku, urgent, është pirë t'i flajke, vesh me të po njerë ty, tha të sho, më tha. O, nuk i hone këto fore, mo, o zeq, pa e dhe djoli mretit me konë se s'ko shonc, mo me mu. Fjita, as beqon nuk o, i fejum, bol vesh fjol, me dol, me thonë Kosova, po del me djol fejum. Kupu me dhe me hi nga shogës. Mo, pse për përme nogën? Shë që roze, që jo me drejt, em një më zote. Ki faj Kosovë më trëmë, që është është, ki ki shpirtin e bordë, a më të zote gjithë ka me të bu bërdë, edhe udhën ka me të qenë. Po puna fejsës, fita s'ko faj, ja pa s'ko faj Kosovë, nuk ko faj, djoli s'ka ditë, u ko një vogël, e kanë feju në djepë. Ho, zeq, i shola e martojnë me zërqë që kanë feju. Ombre, Kosovë, mos një zimo, mos e mak puti shpirtin. Doj, a i fita, më zemrën edhe menën, këtë të tërkun e ko. Doj, më në, ljo që ka bënë, që ka të bëjsh vesh, shpëjom. Ma? Shpëjom. Ha? Shpëjom? Po? Tjetra. Më tëmë. Ljo bre kësu. Shpëjom? Po? Këtë tjetra. A, shpëjom? Shpëjom. Edhe ki me mujtë, zeq. Kërin zeqa, merë pak ko, po. E kry? Valla, ki me kry, zeq, ti po mdoket nuk për njëfshe familjën asoj qikës që në Zvicër. Se gjë Kosovë, që ka i të full të në gjë pëshërën prej të modhët dhe i të voglin, që ka i të full. Aj, dim bre ti, zeq, vesh qëfar të zoka ko ajo. Qëse? Ti për njëfshe të zokët e të fjumës, të fitës, ha? Shëfqeti, shëfketi edhe në shdeti. Këshit o gjës të jemi në Zvicër. O, në shdetit bile i thojnë në shdet ortopedi. Sa komën, sa dorën zeq, e ka thy ajki në kështë. Pasha zoti bile mu shumë ako hotrin. Hotri ogës, paramenovesh Kosova mi fol një fjollë. Ma të vëglem për fitën, në 13 vena zesh ta kishë ndo. Më bre Kosovë se s'ki nevoj me mërë zi. Kërtin ma vonë. Qërë e mërë. Qërë e mërë bopë qësho ka hanë mërë padhim tisha. Por të nuk ha qëkullata kështu kërtin ma vonë. Ajtin! Që më kërë dalë mërë se nuk i ka hanë burek, mërë shklap, shklup, dhëta za kafshoja, kafshoja e qëkullata, nuk nuk ka buk. Du është mi da gjyla edhe është të nërgu, edhe të shkrijet edhe të gatë qëkullata, po dhe përshnet e kima mirë. Qështu e hanë ju a gjamasar, a on e ha qështu që shpëm shenë. Valoj, zesh për mdo këtë një pizë kësha hongër? Pizë, pizë? Pizë dhe pizë? E kryme, u kryme. Ne që për mdo këtë dume të krypime. Kosu? Ha? Ta mërë edhe një salot? Ja bre, qëfar salot e mërë ma një tri liqe? Qështë se qëkollat e fitoni ta ma tisaj bën? Minimumi, dyja, tri besa. Tri jam si qëkollatën? Mu vetë së mlenë mama së në dy paketa tjo. Një të jemë për një të të gjusë një pakete, ku më në gradale o. Unë që më të në sudalje. Po e ka minë maja... Se me parë, zëtë, të bimit vetën e... Ju mërë unë e kom kalëzë maja qëkolatën që ma ka pru... Arsimi pisë të donit. Po
Jo, gjysën më rekom pia lore. Ajo prishë të pëtallë, për mamëri mu të haho në sekundë e vahë. Shka të qesën të janë, porë, dhe që të fërë një për i këtë zikë. Jo, më një që të jetë dhe marmolat. Kante në arukrejme se shte këtë për dhe po një bukë. Jo, më kapë shonë në më nëzirë, shkët shëpi për i këtë. Jo, më kapë shonë s'ki në bëjsh për këtë zikë. Disa kalori ka, për e, ti të leqë dhe më të vetën mërë. Dhe dhëmë të prishë, shusë dhe midalë tjeras për forë, ma të dhëmë. Më sanina gjamasarë se këllgjusë më gjelë, se na jetojmë shumë gjyshe i mamës 102 vjetë ka jeto. Po, a pi qokoladës, a? Ja, vi që ka këtyr punë të veta. Ka mirë më boni, mas i foli unë me ty, shola plesë që. Ano, fi. Zë që. Zë. Doja, më gorë, doja. Që shka po folës tu, po folisim zyret Kosovës, që tu me veti ku. Gante. Nëse, bash nuk besoj, po për momentin është mirë situatë. A, tash jo edhe qësh. Po, ngo, po kom qef një kaftjel, po thom kaftjel, jo kaftjel. Po të, prej te. Nuk u dëzoj me majtë ma shumë se 15 minuta, edhe deri sa tërët nuk bën me folë. Mos gabo me thirë në telefon, qëka e të folë, i kom thonë që jenë të kim, nuk i ku me thirë, qashtu. Hajtash se ti ki do, pa ta kry, dhe ta kry. Hajt iktash. Që, po ti më mire ki menaj që tje, se së morë këto me të prish ftyrën. Ko ka bot vre këto far për mjekin për mojët, unë i far koft lorë tja që ka. Hajt. Shliru mërë guja? E në duri? Zicë, Por gjusë. Edhe jamin, po ma dikën këflorti. Kusha? Kusha? Hajde, lejle mija. Bija. Kija. Në është për një gore se si e mirë, po... A, doda. Po qëfar dodo, babon jam? A, lejle djolja, ma herë dhe, hajde djolja. Qa, a e mirë dhe? Se mirë, hesh. A, u lodha? Jo, se lodha, që se lodha, gjithë notën s'kom flejtë, më kam ytë një dhamë. A me prune kukrat. E qysh bre pap ti pruna, a duresh e dhomin të natën e nuk i shku të mjeku. Qo të mjeku, zdu të mjeku, qfar mjeku? E që mjeku, men, qfar, sa që pi kukrën men, dy i pi, e një tri i pi, e me pi kotra kolin e rëzojnë, për që ki? Dhe babu në një do mjeku janë shumë të mirë. Jo të mjeku, jo të bash për që ata që një din që kem pare, për të ndrojnë të të rëzojnë, vish me morë pare, zdu të mjeku, men, qfar mjeku, a me prune arpa gjikën. Arpagjiki pret e dhomi nuk pret, po hajde po që po shkojnë. Hajde dhe dhomi pret, ka prit 65 vjetë për pretër, hama Arpagjiki, hajde. Që, pret. Jo, ja bëj si dadar abi që ja bëj ke ramet lija, nëzërke me pet zi. Jo, une me pej, jo. Me që t'pej po do me nëzirë dhomi, na une nuk muj me pej. Jo, mërë ka për në mëm tim di mjëllë më Arpagjik, po që farë dhomi. A, unë kështë me qëto po do me nëzirë dhomi. Me të nëzirë komun, valo.
Pape? Qa? Nëzira një fure. Jo se po. Shushatë, shushatë, hajtë. Hajtë, shkëtë mija bia kia, dhe një fys pepi një faria, të katërët. Një fys... Qysh? Një pepi për... Katër shpushtu, e dina tu, hajtë, hajtë, hajtë. Tin, a ma qele më e litë? Ta kom qelë mëj tri herë të kalzova dhe vënua të aparatë që nuk o marrë, ej! Dëmi, e kom harru. Qërë pa zote nam ka shru kjo, Ermila, se ka pas me mlajmë rua dhe të shkuj më e litë. Shka më e! E ti në kompjitirin pas ke qeni bela! U përën më të në ata pas ka shti virusin! Ha, jo, kështë që pas ka njës doada, pas ka me qelë Facebook, edhe me zbof ma shumë frenca se sa tina, u më kryqë të qesë, pa shasë të boli. Dhe një ka folë mërë? Me doada, oj doada! Kështë të një mërë jam e këtë veshtë është, oj doada! Doada! Aja ka vinë! Shko, bëm asar, a dhe ti e shurdua? Se më ka dhe i heqëne, ti e shëgjër që je mirë. Ti, u përën me ma të në qene, je hi në kompjutera! Jo, mërë, për në kanë thonë që në lajmërojnë me e majlë, a kemi në shku, a kemi fitu, që të këmë? Shka mërë, ja ke njësë me lujtë pontë në kompjutera? Shka mërë, mërë, shëqatën e grave për drejtët e grusë që jëmë regjistru, masarë, është një farë projekti, e nëse aprovojnë, kemi fitu, shkojmë trajni. Shmatin këtë mosh të shkatu ti, femën e pavarën e porë, zonën shkatu të shkatu këtë mosh me indë mbërë drejtët e grava, Laile? Po mu pike në masar, hajde, hajde, se s'na u ka plëtsu numri. O thash, hajde, pse mës me shku mërë masar, një farë seminari, dy javë ditë në plajsh, kajtë pagune. Plajsh, dy javë ditë në deta? Jo mërë të pagune kajtë, ha? Edhe autobusja? Edhe mongër me pia? Seminari mërë ku ka kë? O, konferenca grove, këtë balkonit. Stop dhunës ndaj grus. Milita. Hajda, bravo, hajda, petore. Mashallah, mashallah, ju rëci ka faris. Edhe po diplomon, bravo ti. Që, hajde për hajt. Hajde, Faleminderit. Malan, rruju se me bomet pa zeqa pildë shtinë në listën e mësit njështë. Nga ta zhona fakën. Jo, bre se hera, ta shtë hala. Jo, jo, qyre, me nguti ingjën, mësi diplomove mëse zgatëshëm. Fejoju me njëherë, se plët qika këtu pasha zotin në bu polonje. Ka daj, bre zaga, qika s'kazoj për qka korë, juve që shtit një intervjist gjithë dhja. A me ta rritë ka katërizëme? Qaj baba me ardhë me marë një fytës pe. Hmm, a po shë, ma ka një zemra, po që i zohë që i kapi shë. Gjujo, qëpër që i zi, a moj e dha me marë një pe. Fyc. Një fyc? Po, a ty po tënë me të shtime a ke parëna. Që ka e a me, a ty ju në atë punë, ty ko në këtu trijat, ty me të shtimu mundu. Jo, zemra e me tje shkollës. Gjo bre, po babit ju ka oj dhomi, ju ka bo qka që. E nuk po dënë në shku të mjeku, e më tha, hajde mere një fyc një pe, po dënë me dirë, me zdivëllat i qka. Ku, s'po dënë me shku të mjeku? Jo. Me metoda primitive, hala. Ja, di shka u ka mirë mre, po mësh me folë me organizatorën, që fëse su plëcu numëri, me mashti dhe behijen teme. Folë gjozën për gjithi e shpeta, dhe shkën ma beti u dhe bashkënesi. Ha? Se jo qërë, luftetore ma dinë për drejtat drejtat, për ditë për lotë me mu për drejtat beta. Ani, ani, po fëshiru, nëse munga në jona e qëtë. Qërë, me bo, vi që e mërë vesh njësër, mundë pësë bëdallë njëna në autobusi, bënë e farvakije, ti mu shrap une, shrap të paketaj bëhijen, sa va? Të rënë gati ajo. Hmm? Po. Babi, shka përta marrë mendër më miqu me mëmën teme edhe tezën më radije, kënë ashen marrë të dyat bërë. Ka mërë, tezën më radije me ta që une ty në tenë dyat dhe papara? A mëmën tam? Më radije për që, thitë mongi i ka. Që për që e që e mërvetin, mërvetin ka një mungur, më ka lume më më ndodhe. Radija. Pa, zhëtën, sa motra i ka bërë? Bëhia jam, ha? Vete teta porë dhe shtatë motra, po që që majnë manë, bëhia është dhe para, kjo që s'ma që tas... Më radija. Po, me du, edhe qefserin e du, edhe mërvetin, edhe safeti. E, se vdijen, sa kibel edhe sa milin që në binoke, këto s'pi për mema? Si majnë manë porë, zhëtën, shëtë, për një vano ka folet, nuk ka një milion venar, mushra, mishtina në... Hecë atje! Nuk e mishtina në tonë...
Kënaqë që të dy javë, për parë, në detë, bashkë. Ja, për dhe qatërë. Kajnës, për dhe dy. Shëslonat. Si zoja, kaj zëtërë. Lënë hapë. Qëja, Paris? Po, më thamë, fytë zmarë me marë. O, veç që kjë pej të rosh, bom pun për farin, se që shikovë më dhëmë të fëlqit e furta me tjetër se asu një hjek. Haj që kam. Mashallah. O, sa bukër po do kësh, bash për fidanin djallin e masallah. Faleminderit. Haj zemra e me betare shko, se për këto dyja bëni herë të martojnë. Kalem shi të një. Kut ka je mirë ti me ta lida të gu. Qëki më qëki, qatë rokër? Qka me bo me një masarja, di qka bohët? Qka bohët, ha? Mik me farina. Uuu, pse, që ka farja? Farja i mikt me pareve. Po pra, qika të sotis po këqyrin, ashtë ka sabali, a o qyli. Vesha ka mani, mani shpirt. Ma zë kënja që është dy avdit dit, pa porë, por zëqë. Kërë mërë të këtë plaka, seminarë mërë, drejtat gravet. Ta japin mikrofonin për në madhe. Dhe ti fol, ja ti fol për graja s'di kur shë. T'fale për të bënë behia, dadë. Pa një shë dhe ti bënë. Edhe kjo për të bënë t'fale. Mas ha me fort, me se qëtu nga të kom për shqyë qështu. Njese! Hajt! Pa që me për dhëtë qyshëm ki lërmru ma erë, dhe me rigoti. Shka me bo, mas arasun se kom ditë prit, qa po shkoj, mas po shkoj, po që u bo, po shkoj. Ska lidhje, ti folim organizatorin, pra sonë të nejo ne i karapi shmën, bo pa kjo në faka e behijes, rap të ashtiju në fil behijes. Edhe me mdollë sonë të që slejmë rohët, njesër, si që kërë stacion të autobusave, mungën nejo na, vish basar, pa kjeta po. Pra, pra, edhe me bo, me shku në det atje, numri plëtsun, dit e para s'mu, dikush në det. Këllet ajo t'i vish masër, sa t'kibër, sa t'kibër, sa t'kibër, sa t'kibër, që t'u qelë sa t'e bufes, një shumë, që t'e në shpis, me di, e që kjo është i magazinit pijeve dhe seneve shkat vyt, e paret mojti. Për paret, në stavnin t'i parë, zëtë, ku menagju kombinatin 4.000 punëtor, s'pi menagjerën e një bufet halepit. Para se ka mund gollin e bufes, heq, po këm gollin e kësaj dangalicës më s'pët bën të lashe. Kur më bëtë lashe? Po. Tina, të masari hatë pasulli ka i kokëm. Sëllë. Shënë i ka bënë ju? Po rrim. Po pi qaj mërë. Që kom! Kom të dytë njerë folet. Shako bo mërë ta, shabona. Kur gjësë këni bo? Dada, kolegja jame, mama jote, dhe zera bje, e ka fitu një seminar, dy javor në detë në plajsh. Pa parë. Kamëri ka do më mëqut ashti më gra mund vlogë atje, më mërë bopë se jera nërsi të lafë deskret. Ta valatë se krypa mendimin, për jo për qëtë ty, për të qëtë ty edhe dajën tëmë, debatikin, për jo beshe ka të stëpjur ti me grava ta. A për dhe du ditë, seminari grave, letë të krypa mendimin. Për deri sa dada, nuk është tu, për gjesë për bife do tjetë. Unë? Masari. Masari, a dhe tak. Përveç bifes, qka tjetër masari ka në përgjësi deri sa ti nuk je këtu? Shpim? Edhe tinën. Qa tinën? Pate sotim, tak, ullo! Ka me ta po, kur t'i vish mas dy jave, nuk imin gjohë, si kur t'i doni. Fishka! Shtë kësha e njerë që ti babës të në shtë që pavë, edhe shqyqër njeri që s'kom babë, shtë ashtë më kak zona, na i prishë këtë planet, këtë vartë komuniste, asë të mbojmë partë e asë kërgjeq. Shtë ashtë kalzen e ty, pas ka marrë në dërzon ty, nuk ka më qëkollatë si veknet bukës me unë kërkret të në gji, gjylin përmi televizion si dyshën. E ki qëkollatën me këtë s'ka më? Me qka? Me këtë. Qysh? Me këtë. Me të nxjene mërë? Falme shqep, mëz ma bastardu gjuon, këti ke bastardu njeri. Program regjim kanë me pas. E hërnë, nuk ka më kjo marrë në punë me taksi. Ecje me hapa të shpejtuar. E marrë, mërkur, e ajtë. Të pramëtën me bicikla. Se e biciklën e behije stene. Më nxjezin e kanë tomrin me mjallë që qonë, anë pa i lo dhomë. Rapap! Drekën një u bëjtë mirë. Dark s'ka dark. Dark është qimë të letë, është qimë të harabele. Drithna, kronfleksa. Jo me tomën, një u bërtë. Një në qohë më që këtë bërë. Këllëzën. Qëllëm. Ha, u në të peta? Këj, kom! Ej! Kom! Ka punë e mërtash. Ishtë i folim të sene për ditën e partë punës njësër. Për gjesë për banjakun, do t'jem unë masari. Për gjesë për salën, Tina edhe ti fitan. Hajde ka dalë, urdhënoni, qërë të në këta mështëri, komunikoni me ta i fshini të avonina që shini një mirë, shka të një me pi, urdhënoni.
Ku i ka i shëllë? Ku i ka i shëllë? Ku i ka i shëllë? Do t'mi njëllë punën, mi dash punën, që unë pisha, qërë mërësala, nuk ka fanë, ku me një vritë, ju më thuni ku. Qërë, para me dhajë, qërë, shko bën e proven, si një zëtri, shka dhërë me pitë, hëtë ma shpet, përësëm qërë, qërë me dhe, qërë tjetë u zëtri, dhe të qërë të zoja, hëtë ma shpet. Urdonesh, ka pëtoni me pi, me njërë. Gaj, të mëra? Kush më shkallbu, më të shfatrani më shkallbu. Tim? Qka? Që shka, ti mëra? Më trani e gjamazar të në kytu lovi njeri, ku mirët vesh kushtra. Që mu dyrë vesh mëra, në spor një i mirë. Jo, jo, më të qërë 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 qërë